Sepse nuk shkon që ti të vish deri në koplik dhe mos hash tav krapi. Krap, krap liçeni, të freskët, të pastër, të mirë. Dhe ku tjetër përveç se në liçenin e Shkodrës. Një nga liçenet më të vjetër në botë dhe është më i madhi në Ballkan. Liçeni i Shkodrës është në lartësinë e 6 metrave mbi nivelin e detit, ka sipërfaqe prej 368 km2, dhe nga të cilët, sepse e kemi dhe ne dhe ata, ne dhe Malazezët, ne kemi 149 km2, me gjatësi brigjesh 57 km, dhe 2/3 mali i zi, ku në 1983 u shpall parkontar ky liçen. Në bregun jugor shuhen plazhet në rrugën nga Shkodra për në Shirok dhe Zogaj. Fauna është e shumëllojshme dhe pasur me 45 lloje peshqish dhe 270 lloje shpendësh. Perla e kësaj pasurie është sigurisht pelikani, që është zogu më i madh në Europë. Pika më e thellë e liçenit është rreth 45 metra. Skajin juglindor shtrihet qyteti i Shkodrës, nga ku merr dhe emrin. Në këtë liçen nga ana malazeze derdhet lumi i Moraçës dhe nga ana shqiptare mes rrugës së Shkodër-Shirok merr formë lumi Buna. Bregu i tij është 11 milje me shtrirje nga lindja në Perëndim. Pra liçenin të zë Taraboshi. Pastaj pak para derdhjes ndrimit në Bun ndodhen 10 dajlane për gjuetin e peshqit. Më të famshmit e peshqve janë sigurisht krapi, që identifikohet liçeni i Shkodrës, qepulli, ngjala dhe blini.